Varietet, është e çuditshme se ne jemi një popull që e ham shumë si frut. Edhe prandaj shumë i këshillueshëm. Shumë i shëndetshëm. Okay. Domethënë organizmi i njeriu ndjen një lehtësi, ndjen një freski të madhe gjatë konsumit të shalqirit. Unë e shikoj Timat, ai është rritur në zonën e Myzeqes, pavarësisht sepse ne jemi me origjinë nga Veriu, por na ka taku me jetu atje. Më thotë qysh fëmijë që e kam konsumuar dhe është një frut që ai nuk e zëvendëson me asgjë. Ka dhe përgjithje shumë të lartë uji, qoftë edhe për hidratimin, qoftë edhe për ngopje, pak i këshillueshëm më të shpejtë. Për fëmijët, për moshat e treta, për të gjithë njerëzit. Po. Edhe dietologët sot e rekomandojnë gjë. Ai kërkon shalqirin me pafar në Shqipëri. Po, e kërkojnë. Ka variete. Kemi variete. Mund ta marrësh farën, e bie nga jashtë dhe mund ta prodhosh fidanin. Unë kam prodhuar shalqi pafar. Ecën Franc? Po, apo okay, ka kërkesa për njerëz që e njohin, se pak e njohin atë gjë. Jo të gjithë konsumatorët e njohin, por se kur ja i për shkak një dvjetri, e mban mend kur ja ke dhënë për shkak babait. Po bën çudi, po bën çudi, thotë si ka mundsi. Unë për herë parë kam ngrënë në New York, për herë parë. Shalqirin pafar. Po, kam ngrënë edhe me thënë drejtën kur e preu ai zotria që. Edhe si doli as i farë. Po kërkoje ku janë farë. Sa më sa ku është pafar, jo, i thash unë s'ka mundsi. Okej. Po shija është njësoj, asgjë nuk ndryshon përveç komponentit farë. Po shija është në bazë varieteteve. Domethënë, si është varieteti është shija. Është në bazë të strukturës së tokës. Tjetër shije ka grabjani i lushnjës, tjetër shije ka imshta i lushnjës, tjetër shije ka divjaga, tjetër shije ka shkodra. Kushe ka më të mirën? Që ti veti ke provuar të gjitha dhe... Do të them me sinceritet, do me them, unë nuk kam lidhje fare me këtë që... Albani ka thënë i shkodrës, po të parapri. Dakord, unë Albanin e respektoj vendimin Albanit, por do të sugjeroj pasi ti provoj të gjitha, atëherë do të gjejmë një konkluzion. Unë kam provuar shalqi në Torovicë. Kam provuar shalqi në Maqellar të Dibrës. Okay. Kam provuar shalqi në Divjak, në Imsht. Për mua, shalqirin që ka fshati plemër i grabjanit, do të thënë grabjani ngjitur me të, është një fshat i vjetër autokton, që nuk jetojnë më banor aty, po vetëm katoka, shalqirin e plemërit të grabjanit në Tërbuf të Lushnjës. Unë nuk e kam ngrënë akoma deri më sot në asnjë vend. Ai është më i miri. Alban, po kam përshtymin që se ke provuar nga ajo tokë shalqiri, prandaj i grabjanit kush e njeh si fshat, një pjesë e lushnjës e din ku është, aty nuk jetojnë më njerëz, kanë qenë shtëpia autoktone të vjetra, domethënë në kohën e ilirëve ka qenë një principat aty dhe flitet që ka jetuar një princesh Arnisa në ato zona, aty po të gërmosh, domethënë arkeologët kanë gjetë edhe qytetërim. Kanë gjetur nga gërmimet, qartë. Të gjitha frutat e plemërit të grabjanit janë shumë cilësore. Që janë bekuara. Ja, zonë bekuar. Por dhe anët e lumeve, zona e Vlorës, anët e lumit Vlorës, zona e Vil Boshtovës, lumi Shkumbin, të gjitha anët e lumeve bëjnë shalqi shumë cilësor.